Petar Petković, shefi i zyrës së Kosovës në qeverinë e Serbisë, pretendon se nuk është lejuar të hyjë nga policia të hyjë në territorin e Kosovës. Në një reagim për mediat, politikani serb thotë se është ndaluar nga policia shqiptare pasi ka kërkuar vizitoj Kosovën për Pashkët ortodokse që mbahen sot. Petković thotë se do të merrte pjesë në liturgjinë e mesnatës për Pashkët në manastirin e Teçanit, pastaj në shërbesën në manastirin e Graçanicës dhe në mëngjesin e Pashkëve. Disa javë më parë, policia serbe ndaloi shqiptarë të hyjnë në Serbi si të arrestoi emigrantët nga Kosova që vinin nga vendet e Bashkimit Evropian. Dhe për të folur për këtë zhvillim, por edhe për shumë tjera, kam kënaqësinë të kem profesor Nezhmedin Spahiu. Profesor, kënaqësi të kem këtë bisedë. Kënaqësi është ime. Atëherë profesor Petković, u ndalua të hyjnë në Kosovë për të qenë pjesë, paktën siç thot ai. Nëse është vërtet, është gjë e mirë që është ndaluar apo jo? Po, shikon, nuk është gjë e mirë, por ndonjëherë është e detyrueshme. Domethënë, të qeveria e Kosovës dhe Serbisë bëjnë një farë lloj reciprociteti të vizitave të tyre, dhe me qenë se herën e kaluar, më duket se një ministri i qeverisë së Kosovës është ndaluar të hyjë në Serbi. Tani kjo është masa reciproke që është bërë. Gjithsesi, në interesi Kosovës është që të relaksojë marrëdhëniet me Serbinë, që të ketë vizita normalitet dhe jo gjendje të nderë e luftë nga e cila jemi duke shkuar me hapa shumë të mdhenjë. Dhe më thënë, kjo është, nuk është e mirë, dhe më thënë, për Kosovë. Nuk është e mirë pëse situata është ashtu, por ndo njëherë nuk varet vetëm nga Kosova. E kuptoj, por qëfar mund të cilë dhe, profesor, prezenca Petković, ditën e sotme, që nga bërme dishme ditë dhe ditën e sotme në Kosovë? Po jo, asë që, ta kanë për qëllim ta mirëmbajnë komunitetin sërbë, tu, do më thënë, duke e mbajtur rreth të lidhur me qeverinë e Serbisë, dhe kjo ka qenë arsyeja pse ai ka dashur që të jetë i pranishëm në këto festat fetare, në festën e krishtlindjeve ortodokse serbe. Po mendoj dhe kjo njëkohësisht të shfrytëzohet vjetshmëria, emocioni, kisha, festa fetare, e pushteti, e kështu me radhë. E kuptoj, profesor, duke ndalur, e lëmë Petković se ky ishte thjesht sa për të marrë spundo dhe indicje për bisedën, ndalim pak të qeveria e re. Çfarë komenti keni për qeverinë e re të Serbisë? Po, tani, shiko, Serbia po vazhdon me atë, me vazhdon e vetë të politikës që e ndjekë që nga vitje 1824, dhe më thënë që nga naqërtanja e Elia Garashaninit, politikë mës lindjes dhe përëndimit, duke anuar her nga lindje, her nga përëndimit, varsisht se kush është më i fort në momentet më kruciale. Dhe që tani në kohën kur Rusia po avancon në frontin Ukrajinas, duket krejt normalit që në qeverinë e Serbisë tani të ketë balancat të anoj nga ana rusa dhe të ketë ministra që në listën e zezë të Shtetet Bashkuarat Amerikës që janë që njihen si pro-rusë e tjera. Kjo është situata në cilën ndodhët tani Serbia dhe është një jo një shenjë mirë dhe më thonë për rajonin, sidomos për Kosovën, që të thotë Serbia po anon jo nga e prirur nga marveshje, në zbatimi marveshjes, por nga opcioni i rezistencës ndaj përëndimit që në kuptan edhe acarim të marrëdhënieve me Kosovën. E kuptoj, por ajo që bëri përshtypje profesorit dhe reagimet dhe fakt që pati edhe shumë ta edhe në Kosovë, ishte fakti që ambasadori ishte i pranishëm në parlament, kur u votbesua qeveria e re, ndërkohë që ishin dy ministra që ishin të pa dëshiruar nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Po tani, çfarë të bëjtë? Më thënë, ambasadori ose do të duhet ishte e pranishëm, ose do të duhet që... Kjo është kritikuar në Kosovë. Besoj, e keni ndjeku, është kritikuar. Në Kosovë,
Kosovë e masin gjërat si pas kutit të Kosovës, por kuti Amerikan është më ndryshe. Më thonë, qëfar të bëndë, ose do duhe që shtetë bashkërët Amerikës të tërheqin ambasadorin e tyre nga Beogradi. Që është një figurë, duhet theksuar që është një figurë shumë e njohër për një shqiptarët? Po, ose do ta ka përdia dhe këtë, do më thënë, kafshat të hidhur, të cilën sigurisht që nuk është një gjë që Amerikanët të dëshirojnë, por aja është aty për të bërë diplomaci. Nuk është janë tjera ta që përdorin metodën e kërcnimet. Më thënë, janë generalet ata të cilët e bëjnë luftën dhe jo ambasadorët. Që aja është dashur të ka përdia, të ka fshatë dhe të jetë aty, ose nëse do të ishte vendim tash i State Departamentit ose Presidenti Amerikan që ta për këtë arsye ta tërhiqte ambasadën nga Beogradi, gjë që është bërë vetëm në kohën kur Serbia është bombarduar. Në momentin që Amerikan tërheqin ambasadorin nga Beogradi, atëherë pasën bombardimi Beogradit. Nuk ka më diskutime, nuk ka më çfarë presin, pasaj, por... Ajo është ambasadori Shqipërisë, ose i Bulgarisë, ose i ndo një vendit, dhe më thonë që ftofën mardhënje dhe mbesin me kash. Po, profesor, si me ndonë që do jetë sjellja e Shtetit Bashkuar të Amerikës me qeverinë e re, duke pasur parasysh e lëm ambasadorin, por çfarë qasje do ketë Shtetit Bashkuar të Amerikës, State Department, me qeverinë e re, me zëvendës kryeministrin, Vulin? Tani është... Do vjoj sërisht ajo loja që tërhiqe e Mosakput me Serbinë, apo jo? Po, besoj që po, dhe për një periudhë, pak të në deri sa të ketë ndo një incident, deri sa të fillojnë ndo një problem në mes të Serbisë dhe Kosovës, ose Serbisë dhe Bosnjës, dhe atëherë të merën masa më radikale. Po, për deri sa të ketë ambasadë Shtetë Bashkuarët Amerikës në Beograd, atëheraj do të vjojnë të komunikojnë me ministra tjerë, do të vjojnë të komunikojnë me presidentin Vučić, do të evitojnë kontaktet me e këta ministrat e përfolur, por gjithësësi, dhe më thonë, do tjetë një mardhënje shumë të nësinuar sësa nga ajo që ishte kohët të fundit. Por, përpos gjithësaje, ka pasur ditë e fundit, profesor akuza për Escobarin, për bashkëshorten e ti që është lidhur me biznese në Serbi, besoj keni ndjekur këto zhvillime? Po, por në mërë vesh, dhe më thonë që State Department i ka mohuar këto gjëra. Dhe më thonë që tani, sigurisht që një piesë opozitës në Serbi është e paknaqër me qëndrimin e vakt Amerikan ka shi pushtetit në Serbi. Po edhe pushtetit nuk është i knaqur me qëndrimin jo si shduhet ndaj Serbis. Pra të dyja palët, për arsye të ndryshme, nuk janë knaqur asë me Bashkimin Evropian, jo ajo njerë, nuk diskutohet me Lajçakun dhe Borelin, por edhe me Escobarin. Ma di kur flasëm për opozitën e Serbi, do të flasëm në dy kajet e kundër ta, dhe më dhe për një pjesë të opozitës, dhe cilët nuk e duan fare prezencën Amerikanë aty, që janë, dhe më thonë, kështu prorus të thekur, dhe një pjesë të cilët janë pro-Amerikanë dhe janë të paknaqur me atë se sa Amerika po investonë në Serbi, dhe më thonë, në ndryshimin e pushtetit, që t'i sjellë ata në pushtet. Që përgjithsisht nuk është që ka një dashamërsi të madhe ndaj perëndimit. Megjithëse shpeshherë në opinionin publik në Kosovë, në Shqipëri, kur flasin për Serbinë, flasin sikur për një vend të total komplet në anën e Rusisë, por kjo nuk qëndron. Serbia vazhdon ta luajë politikën e vetë në mes të perëndimit dhe Rusisë, si që ka bërë në 180 vitet e fundit, të më thonë në periudat të ndryshme, ajo ka notuar gjithmonë në këto ujë, në mes të përëndimit dhe Rusisë, dhe sa do t'i hecen kungulli bi ujë
do më thonë, do të mbetet të shohim, por në këto 180 vite ka pasur suksese dhe dështime, varsisht në çfarë periudhe dhe do më thonë se si ka levizur balanci në, po mdoj, në ujrat globali, se të them kështu, në ka qenë periudha e vështirë kur është ngritur nazizmi, edhe fashizmi, kjo ka qenë periudha më e vështirë për politikën serbe, por pas luftës së parë botënore, pas luftës së dytë botënore, gjithsesi është kjo politikë që ka korë frytet e saj. Profesor, duke parë gjithë këto zhvillime që ka ndodhur tashmë në Serbi, me qeverinë e re, shumë kusht që nuk ndryshon asgjë nga qeveria vjetër. Por mendon që do ketë ndryshime në qasje për mirë apo për keq? Mbi dialogun, edhe pse është presidenti ai që e drejton këtë dialog, por qeveria çfarë mund të bëjë? Për ta përkeqësuar ose përmirësuar? Jo, është në fakt presidenti ai fjala kryesore, edhe tani, domethënë, jemi në një situatë, domethënë, ku shumë pak gjëra kanë ngelur që të bëhen që të përfundojnë. Po, janë ato gjërat kryesore, ama. Janë ato që duhen, gjërat më kryesore. Janë shumë pak, po janë më kryesore. Janë, do më thënë, sepse si kur të kishte vullnet të mirë, tani shumë thjesht mund të dakordoheshin që x ditën do të bëhet hapja misionet për hershme diplomatike në Beograd dhe në Prishtinë, dhe unë besoj që qeveria Kosovës me njëherë do të dekretante, do më thënë, formimin e asociacionit, dhe kjo hë për hë do të përfundon të presioni mbi palet i nga ona përëndimit dhe mbi Serbinë dhe mbi Kosovën, dhe do të siguroshem që të pakten në një periudhë afat shkurtër nuk do të kishim luft në rajon, kjo do të ishte më mira, por përderisa kjo pjesë kjo nuk pëndodh, sa më shumë që shtyhet, aq më tepër rreziku i një lufte të hapur bëhet gjithnjë më i madh. Prandaj ne kemi në fori shton, NATO shton prezencën e vet në Kosovë, shton prezencën në Bosnjë, të gjitha këto kushtojnë para, nuk është që thjesht parat pikun nga qielli, janë nga taksa pagues të vendeve të NATO-s, dhe është në anën tjetër është mirë për neve që ata janë këtu, po kjo janë prezent në Kosovë, por kjo tregon edhe nivelin e rrezikshmërisë së shpërthimit të një lufte ndaj të cilës ne në Kosovë jemi plotësisht të pa përgatitur, dhe më thënë sepse opinioni në Kosovë është aq i friksuar nga fjallë e luftë, sa që gjithë kush që e përmend fjallë e luftë shkakton irritim. Edhe unë që po flasë tani, kjo shkaktot, dhe më thënë, ju duket sikur unë po asje luftën dhe jë sikur po vënë vëmendje që këtë rrezik për cilin do duhej që Kosova të përgatitej për çdo eventualitet. Profesor, do doja të pyesja në këtë minutë të fundit lidhur me zhvillimet në Maqedoninë e Veriut, ato që pa zgjedhjet atje, përfshirja e vetëvendosjes se kemi diskutuar dhe herë tjera, rezultatet e raundit parë nuk ishin të mira për koalicionin Vlerë, por edhe për gjithë shqiptarët, askush nuk doli në raundin e dytë, çka dëshmon edhe një që shqiptarët duhet të jenë bashkë. Dhe kjo është e vështirë të bëhen bashkë, por si e shihni këtë, çfarë u bën Albin Kurti? Po, ai në një mënyrë, nëse shihet tani që gjasat që po mendoj partia që është ose koalicioni që është përkrahur nga ai do të jetë në me shumë gjasë në qeverisjen e Maqedonisë, duket si një lloj fitore, po mendoj, por në fakt është një disfatë e madhe për vetë faktin që në Maqedoni fituan forcat pro-serbe, po mendoj do të po fitojnë. Sepse të gjitha gjasat ashtu janë, po, të gjitha sondazhet, të gjitha gjërat ashtu janë që VMRO-ja do të jetë forca e parë. Po dhe treguesit, domethënë paraprak, domethënë ku kandidati VMRO-s fitoi
me diferencë shumë madhe, se kandidatë ministrimës është diferencë jashtëzakonisht e madhe, edhe ishte u dëshmua që ishte gabim trashanik i shqiptarëve që vën kandidat për president, e sidomos edhe i do më thoni Albin Kurtit në këtë rast që nxiti këtë gjë, sepse tashmë në treguesit për president tregojnë se cila forcë politike ka më shumë dominant dhe brenda kësaj jave, do më thonë nga zgjedhjet presidenciale deri të zgjedhjet për parlament, tashmë gjithmonë me qenë shqiptarët janë të prirur të shkojnë andej nga fituesi, ka dhe tashmë dinë se kush do të jetë fituesi edhe në mesin e shqiptarëve në kuptimin e numrave për deputet, ka gjasje diferenca në mes BDI-s dhe Vlenit të rritët akoma më shumë. Kryq që kjo të regon një strategi krejtësisht të gabuar, dhe mëndë që kanë djekur Albin Kurti dhe Vlen në këtë rast, duke vën kandidat për president. Në fakt, jo, profesore, duhet saksuar diçka, që të pare që propozuan kandidatën, dole me emër ishte Vleni. Më pas BDI-a u kundër përgjigj, po. Pra, tani do duheshe... Përndaj ishte gabim i tyre, përndaj edhe me qenë sepse, shiko, si kur mos kishin vën kandidat, tani ne nuk do të kishim ditur raportin e forcave, edhe publiku, ndoshta, dhe më thonë, raportin në mes të Vlen dhe BDI-s, tashmë do t'ishte ky që ishte në zgjedhje presidenciale, por tani, dhe më thonë, kur u kuptua që kush fiton nga pala shqiptare, kjo diferencë mund të thellohet, dhe më thonë, në zgjedhjet për parlament, dhe kjo është, prandaj është e quaj taktikë të gabuar, dhe më thonë, vetë faktin që është kandiduar për president duke ditur që gjasat janë të barabarta me zero që të zgjidhët president qoftë, edhe si kur kandidat shqiptarët të kishin vetëm një kandidat të vetëm. Profesor, edhe shumë ta në pas të kësoj... Qëfar mendoni që do të cilë qeveria e re në Maqedoninë e Veriut? Dukur e dim tashmë kush do të jetë forcë e parë, kush do të dim kush e koalicioni, pra, çfarë mendon që mund të ndryshoj në qasën e Maqedonisë së Veriut? Nuk e besoj që mund të ketë një këthim mbrapa të drejtave të shqiptarëve në Maqedoni, do të ngjenin aty ku ishin, nuk do të ketë përparim, sigurisht që tashmë shqiptarët nuk do të kenë as kryetar parlamenti, as ministër të jashtëm, as kryeministër, kuptohet, sepse pazari do të jetë shumë i ultë, VMRO do të bëj lojë në mes të BDI-s dhe Vlenit, dhe në fund do të zgjedhë atë të cilën shet lëkurën më lirë. Kështu që kjo edhe në bazë të kësaj shumë i gjashme që do të marrë Vlenin, për shkakun që besoj që do të shet lëkurën më lirë, sepse tash BDI-ja do më hëndë do të poshtroj shumë, si kur të pranon të tjetë në qeverit, mosketas, kryetar në parlamentet, mosketas ministrët jashtëm, mosketas ministrët brendshëm, mosket, dhe më thonë, pozita kyqe në qeveri, asë një nga pozitat kyqe, dhe prandaj, kjo është, dhe më thonë, situatë atyre, dhe më thonë, do tjetë më keqë, shumë më keqë të sa që ishte në mandatën e kaluar. Në ndërko, ajo qëfar është më kryesore, e kjo do të varet tash edhe se kush do të fitoj në garën presidenciale. Edhe shqiptarët nuk janë deklaruar, partitë shqiptare, koalicionet më sakt, që ku duhet aqojnë votën, shqiptarët e kalonë të lirë, qytetarëve. Unë besoj që shqiptarët pavërsisht nëse i thrasin apo jo, dhe liderët e tyre partijakë se për këtë të votojnë, unë besoj që ata do të votojnë për Pendarovskin, sepse... Do të apo duhet të? Kjo është një thirrje për ju. Duhet, edhe besoj që do të votojnë, sepse ajo është ashiqare me qëndrime anti-shqiptare, kandidatja VMRO-s, në ndërkohë që në Pendarovskin shqiptarë kanë fituar edhe kryeministrin, edhe kryetarin e parlamentit, edhe ministrin e jashtëm, edhe
kanë avancuar sa do ku do në drejtat, jo ato që farë kanë pretenduar shqiptarët në Maqedoninë. Por diçka është bërë, diçka është bërë. Kanë ecur për para. Kështu që unë jam i bindur që edhe do të votojmë. Por me gjithat zgjedhja ti është në pikpytje, dhe më thonë për shkak të diferencës së thellë. Edhe për shkakun që rolit që luan Serbia atje për, dhe më thonë, sepse shiko çfarë ka bërë Serbia. Një ka investuar në VMRO-n, kandidatet cilët ka fituar 20%, por edhe në kuadër të LSDM-s, ai ka nxjerrur kandidat kryetorin e Kumanovës, si dhe më thonë një kandidat pro-serb, i cili ka fituar 10% të votave. Po. Dhe tash, duke pasur parasysh, dhe më thonë, më hajde të zëmë që një pjesë e ty elektoratet mund të jenë të mashtruar dhe du t'i kthehen prap LSDM-s, përkatësisht kandidatet Penderovski, kërë që zgjedhja është shumë në pikpytje, mund të fitojnë, nuk është që nuk është pa gjasë Penderovski, nëse, natyrisht nëse shqiptarët do të votojnë për të, por edhe në këtë rast është me shumë pikpytje. Dhe po në rast se ndodhë që edhe qeveria drejtuar nga VMRO, edhe presidenti, atëhere marrëdhëniet në mes të, domethënë, Kosovës dhe Maqedonisë të tjenë shumë të rënduara, pavarësisht nëse vlen mund të jetë aty në pjesë e koalicionit, sepse do të jenë të papërfetshëm në këtë qeveri, dhe Serbia do të arrijë që ta rrethoj Kosovën nga të gjitha anët, domethënë duke pasur një qeveri gjysëm pro-serbe atje në Maltezi, një qeveri pro-serbe në Maqedoni, atëhere laku rreth Kosovës do të jetë shumë i rënduar dhe pozicioni i Kosovës në marrëdhëniet ndërkombëtare e marrëdhëniet për vendet e vogla siç është Kosova, sidomos për vendet që nuk kanë dalje në det, siç është Kosova, e varen kryesisht prej vendeve fqinj. Do më thënë, raportet që ka me vendet fqinj janë kruciale për një vend të vogël. Nuk ka, për shembull, s'ka lidhje, Kosova ka marrëdhënie diplomatike me Ugandën apo me Nigerinë atje, kësë që në pare pesh. Por, që janë marrëdhënie që ka me fuqitë mëdha, këtë rast me Shtetet Bashkuara Amerikës, Britaninë, Gjermaninë, përmendoj Bashkimin Evropian, Turqinë, dhe me vendet fqinj. Këto janë, dhe më thonë, esenciale për Kosovën. Tjerat janë shumë të dorës e tretë. Profesor, shumë falinderit. Gjithmonë kënaqësi të bisedoj me ju. Ju uroj një diel sa më të bukur. Falinderit shumë, profesor.